Me qëllim zbutje në gjendje së rënduar sociale të familjeve që kanë nevoj për ushqime dhe gjëra elementare për jetes, një grup qytetarësh nga komuna e Çairit kanë filluar aksionin humanitar me moton Dora e Artë. Njëri prej organizatorëve, Mensur Krasniqi, sqaroi se kjo iniciativ vjen pas situatës me pandeminë COVID-19 dhe në kohën e muajit të Ramazanit, duke nënvizuar se tashmë janë ngritur shtabet e pamirësisë dhe janë caktuar disa pika për tubimin e ushqimeve dhe pajisjeve të tjera. Krasniqi sqaroi se ky është një aksion vetëm për Ramazan dhe vetëm për shkak të pandemisë dhe si till nuk bie ndesh me aksionet e rregullta të shoqatave bamirëse për të cilat tha se kanë konsideratë dhe mirënjohje. Duke pasur parasysh këtë rast, neve një grup qytetarësh dëshëm të solidarizohemi me skamnorët apo ata nevojtarë të cilët kanë nevojë me të vërtet për ndihmën tonë, e po aq më tepër në muajin e shenjtë të Ramazanit, ne filluam një aksion humanitar të cilën e emëruam me moton Dora e Artë. Ne tashmë vetëm se i kemi ngritur shtabet e bamirësisë, u kemi caktuar edhe pikat e tubimit për pajisje higjienike dhe produkte ushqimore, po ashtu edhe veshmbathje. Me çrast disa aktivistë vullnet mirë do të shkojnë të regjistrojnë familjet në përlagjet e Çairit, familjet nevojtare, po ashtu do të regjistrojnë edhe ato familjet të cilat kanë të zgjidhur statusin e tyre jetësor dhe do të kërkojnë nga ata të ndihmojnë apo të zgjasin dorën e bamirësisë skamnorëve. Risia në këtë aktivitet mban emrin Raftet e Bamirësisë, ku në bashkëpunim me furrat e bukës dhe marketet ushqimore, do të caktojnë raftet me mbishkrimin ti që ke le, ti që s'ke merr, ku banorët e lagjeve përkatëse do të kenë mundësinë që të dhurojnë ndonjë produkt ushqimor dhe pajisje higjienike, të cilat në fund të ditës do të mblidhen në përshtapet e bamirësisë dhe do të shpërndahen nga aktivistët në përshtëpitë e nevojtarëve, ose në raste më urgjente, edhe vetë nevojtarët mund të drejtohen marketeve në raftin e bamirësisë për t'u shërbyer me produktin e caktuar. Ajo që është risi në këtë aktivitet është rafti i bamirësisë, i cili në bashkëpunim me furrat e bukës dhe marketet ushqimore, ne kemi lidhur një marrëveshje që për cilën do të publikohen marketet në vazhdimësi, që ata të sigurojnë disa rafte për bamirësi, ku ndë një mushteri cili do të blenë në atë market, ka mundësi të siguron një produkt të shqimor për ata që nuk kanë. Dhe aty do të shënon, ti që ke le, ti që s'ke, merë në një produkt të shqimor. Kësaj iniciative tashmë vetë se ju kanë bashkan gjitur disa markete, si që përnëcova më herët, do të informojnë qytetarët në vazhdimësi. Dhe kjo aksion, do me thonë, është i hapër për të gjithë njerëzit cilët gravitojnë në komunën e Çairit dhe kanë mundësi të ndihmojnë në çfarëdo lloj mënyre të japin kontributin e tyre. Krasniqi tha se kjo iniciativë përfshin vetëm komunën e Çairit, por nuk e përjashtoi mundësinë që të zgjasin dorën nëse paraqitet ndonjë rast urgjent që nuk shtrihet në territorin e komunës së Çairit.